Të nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 19 këtu në Vizion Plus. Në këtë edicion do të ndiqni. Qeveria kërkon mbi 500 milion euro borxh në tregje ndërkombëtare. Ministri e Financave Dena i siguron tërmeti jo ndikim negativ tek investitorët. 2 tërmet regjistrojnë në veri dhe veri lindje të vendit, goditja më e fort 4.1 e shkallës Richter. Ministria e Mbrojtjes konfirmon se nuk ka dëmtime. Partia Demokratike publikon brenda pak ditësh programin ekonomik, shtyllat kryesore janë taksa e sheshtë dhe lufta ndaj koncesioneve korruptive. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Nesër nis sesioni i ri parlamentar, fokusi tek miratimi i reformës zgjedhore, nisma për shkarkimin e presidentit dhe miratimi i platformës anti-KÇK. KLSH e konsideron të dështuar sistemin aktual të kasave, nuk ka dhënë efekt në mbledhjen e të ardhurave, ligji i ri të korrigjojë gabimet. Hashim Thaçi shton presionin ndaj kreut të vetëvendosjes, formon sa më parë qeverinë dhe ambasadori Walker i bashkohet apelit të presidentit. Qeveria do të kërkojë mbi 500 milion euro borxh në tregje ndërkombëtare dhe shuma diktohet nga nevojat pas tërmetit shkatrimtar. Megjithatë, Ministria e Financave Anila Dena i thot për Vizion Plus se fatkeqësia natyrore që goditi vendin nëntorin e kaluar nuk do të ketë ndikim negativ tek investitorët e huaj. Në pranverë, nga muaj mars deri në maj, qeveria do dalë në tregun ndërkombëtar për të emetuar një eurobond. Procesi ishte parashikuar para se të ndodhte tërmeti, por shuma që do të kërkohet hua do të varet nga nevojat e buxhetit pas fatkeqësisë natyrore. Shuma e cila parashikohet diku tek 500 milion euro mund të ketë një rritje të vogël graduale, por në momentin që ne do dalim dhe të emetojmë, do ta kemi vlerësuar edhe vleftën që do na duhet më shumë në situatën e buxhetit, por edhe vlerësimin që kemi marrë nga partnerët e tjerë ndërkombëtar që na kanë ofruar edhe shumë të tjera huaje, dhe në momentin që ne flasim për një eurobond, do vlerësojmë normat e interesit, termat, afatet. Por Ministria e Financave shprehet optimiste se tërmeti shkatrimtar nuk pritet të ketë impakt negativ në sytë e investitorëve të huaj dhe se ekonomia shqiptare do të vlerësohet për reformat e ndërmarra. Investitorët faktikisht nuk e shikojnë Shqipërinë të lidhur me tërmetin, e shikojnë Shqipërinë të lidhur me reformat. Dhe rindërtimi është një pjesë e kësaj reforme dhe nisja e tij mbar dhe vijimi i tij në mënyrë të qëndrueshme dhe me sukses do krijojë një pozitivitet, shpresojmë, edhe në këtë proces. Por për çfarë do t'i përdorë qeveria këto para në rast se procesi do të rezultojë suksesshëm? Synimi është që 50% të vlerës të shlyhet borxhi mëparshëm, ndërsa pjesa tjetër do të përdoret për financim të brendshëm. Gjysma e vleftës maturohet dhe blehet në gati 250 milion euro. Ne faktikisht presim që të ketë një reduktim kosto. Në tregjet është pak vështirë se shpesh shkon me një pritshmëri dhe varet në atë moment, mund të jetë çështje ditësh. Megjithatë, eksperiencat e fundit në rajon treguan që normat e interesit, sidomos ajo Montenegros dhe Serbisë, ishin interesante. Qeveria kërkon borxh në tregjet ndërkombëtare për 2 arsye: për të plotësuar nevojat e ekonomisë për financim, por edhe për të riskeduluar borxhin aktual me tendencë uljen e kostove. 2 lëkundje seizmike janë ndjerë mes ditën e të dielës në veri dhe veri lindje të vendit. Tërmeti i parë me magnitudë 3.8 i shkallës Richter u regjistrua pak kilometra larg Peshkopis, ndërsa pas 15 minutave u ndje edhe i dyti me magnitudë 4.1 Richter. Sismologët sqaruan se situata nuk paraqitet problematike pasi veri lindja e vendit njihet si zonë seizmike. Edhe Ministria e Mbrojtjes reagoi pas 2 lëkundjeve seizmike duke bërë të ditur se nuk u regjistruan dëme. $37 ekspertë ndërkombëtar po punojnë për llogaritjen e dëmeve që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit. Koordinatoria kombëtare për pasojat e fatkeqësisë natyrore shpjegon në një intervistë për Vizion Plus skemën e llogaritjes së dëmeve. Dokumenti me bilancin përfundimtar do të jetë në tryezën e donatorëve në konferencën që do të mbahet më 17 shkurt. Mbi 50.000 inspektime janë kryer që nga dita e rënies së tërmetit shkatërimtar të nëntorit.
Pas marrjes së informacionit, mekanizmi i fundit që kryen për llogaritjen e dëmit financiar është PDNA, që bën vlerësimin e nevojave pas katastrofës. Pavarësisht në kjo është një godin që përdoret për banim apo është një godin biznesi, janë hedhur në një sistem të dhëna. Sistemi përdor sistemin e adresave të Republikës së Shqipërisë dhe sistemin e kontratave të energjisë elektrike dhe thuhet që një godin ka një dëmtim DS1 deri në DS5. DS1 është i lehtë dhe DS5 është komplet i pabanueshëm. Dhe mbasi është bërë ky lloj vlerësimi dhe bijem dakord për marrjen në konsiderat të një vendimi qeverie për koston që del për një shtëpi banimi të ndarë sipas zonave ku ka prekje. Kjo llogarit një kosto, njerëzit kanë humbur pasuri, kanë humbur pajisjet, afatgjat aty, që kështu llogaritet dhe humbja e pajisjes. Procesi përfshin 9 sektor: shtëpit, shkollat, poliklinikat, spitalet, monumentet e kulturës, sektorin e bujqësisë, atë privat dhe dëmet në infrastrukturën e komunitetit. Në përllogaritje për secilin sektor përfshihet edhe kostoja e dëmit dhe humbjes. Milva Ekonomi, që koordinon gjithë këtë proces financiar, sjell shembullin e një banese. Milva Ekonomi ka humbur shtëpinë që ka te libri adresave, po marr një shembull 100 metra. Dhe kosto është kosto që kanë nxjerrë enti banesave në dhjetor vitit 2016. Nëse unë kam 100 metra, kosto mesatare është 325 euro për metër katror. Përveç kësaj, unë kam pasur ca pajisje afatgjat, që janë frigoriferi, televizori, lavatriçja, për të cilat është marrë në konsiderat një sasi vlere që prodhohet nga të dhënat që ka instat. Po them, për një hapësirë 100 metra katror, është marrë një lamsam për këto pajisje 2500 euro. Dhe kjo multiplikohet për të gjitha rastet që kemi ne në Shqipëri. Për të përpiluar në shifra dokumentin që Shqipëria do të diskutojë në konferencën e donatorëve, më 17 shkurt janë angazhuar 37 ekspertë ndërkombëtar në bashkëpunim me ata vendas. Partia Demokratike i ka përqendruar forcat tek hartimi i programit ekonomik, të cilin opozita synon ta vërë në zbatim kur të marrë pushtetin. Jorita Tabaku sqaron se shtyllat kryesore do të jenë taksa e shesht në nivelin 9% si dhe anulimi i koncesioneve korruptive. Aksioni i opozitës tashmë ka marrë një kahë tjetër drejt programit të propozimit alternativës për betejën e ardhshme elektorale. Brenda pak ditëve pritet që Partia Demokratike të publikojë programin e saj ekonomik. Ka një shtyllë të cilën PD nuk e ka ndryshuar tashmë prej vitesh, taksën e shesht në nivelin 9%, për tatimin mbi fitimin, tatimin mbi të ardhurat nga paga mbi 30.000 lekë e tatimin mbi të ardhurat e tjera personale. Politika fiskale e Partisë Demokratike nuk ka asnjë ndryshim dhe nuk ka asnjë dyshim që do të jetë taksa e shesht. Dhe nuk ka absolutisht asnjë kompromis për këtë, sepse ne besojmë në filozofinë e taksës shesht dhe besojmë në përfitimet që do të ketë për gjithë grupet e ndryshme, duke filluar nga qytetarët e thjeshtë, duke vazhduar tek bizneset. Sipas Tabakut, e djathta synon të krijojë një klimë miqësore ndaj biznesit. Së pari, për biznesin e vogël do të rritet kufiri për të vëshën në 14 milion lekë. Do të ketë tatim me kuotë fikse sa 0.5% e xhiros vjetore, do të ndalohen kontrollet e tatimorëve me vendosjen e pullës fiskale. Nga ana tjetër, PD premton që në 100 ditët e para do të hiqen burokracitë për biznesin, si dhe do të eliminohet ai që PD e cilëson në rrjeti shtetëror i gjobvënies për biznesin. Një klimë miqësore ndaj biznesit lidhet sigurisht së pari me filozofinë, lidhet me mënyrën se si ti e konsideron biznesin, një bashkëpunëtor apo një burim të ardhuar, siç është sot. Arsyet kryesore sepse bizneset e huaja nuk vinë në Shqipëri lidhet me korrupsionin së pari, me taksat e larta së dyti, me klimën e krijuar nga gjithë institucionet që shkojnë në dyert e biznesit mbi rreth 350 ditë, në çdo ditë të vitit ka një inspektor tatimor që shkon në dyert e biznesit. Sipas opozitës, ekonomia shqiptare sot vuan më shumë nga korrupsioni, pasi vetëm gjatë vitit kaluar 38.5% e tenderave janë dhënë pagar. Një shtet i tërë brenda shtetit që funksionon vetëm për të përfituar nga tendrat. Nëse do ishte zgjedhur oferta më e ulët në secilin prej tenderave të zhvilluar vitin e kaluar, do ishin kursyer të paktën 40 milion euro. Një ndër kritikat më të forta të opozitës ndaj qeverisë janë koncesionet, të cilat ajo ka premtuar të anullojë sapo të vinë në pushtet, së bashku me çdo kontratë tjetër që sipas PD-s është korruptive. Deputetët rikthehen nesër në punë pas pushimeve të dimrit. Parlamenti nis me miratimin e kalendarit për 3 muajt e ardhshëm. Fokusi në këtë sesion do të jetë tek reforma zgjedhore, shkarkimi i presidentit, si dhe miratimi i asaj që njihet si platforma anti-KÇK. Nesër në orën 17 nis sesioni i ri parlamentar pas pushimeve të dimrit. Seanca e parë është kryesisht me karakter ceremonial, ku kryetari i kuvendit do të mbajë një fjalë përshëndetëse, e i vetmi vendim që marrin deputetët është miratimi i kalendarit të punës për 3 muaj të ardhshëm. Ky është sesioni i tretë që parlamenti mblidhet pa opozitën, e cila ka dalë tashmë jashtë institucioneve.
por hapi I parë për zgjidhjen e krizës politike është hedhur nga të dyja kampet dhe sfida kryesore e 122 deputetëve është miratimi I një reforme zgjedhore me konsensusin e Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj deri në 15 mars. E deri në mesin e muajit mars do të shihet nëse deputetët e dalë nga listat e PD dhe LSI do të arrijnë të imponohen të mëdhenjve të politikës për të ndryshuar sistemin zgjedhor, apo kërkesa e tyre nuk do të shkojë përtej fjalimeve në foltoren e parlamentit. Ndër vendimet e para, siç ka ndodhur rregullisht gjatë vitit të kaluar, pritet të jetë rrëzimi I presidentit Ilir Meta. Kreu I shtetit ka kthyer për rishqyrtim 2 ligjet që rregullojnë median online, por mazhoranca ka paralajmëruar rrëzimin e të 2 dekreteve. E përtej rrëzimit të dekreteve, mazhoranca në këtë sesion pritet të shkarkojë presidentin e Republikës Ilir Meta, që shënon rastin e parë në 3 dekada që kuvendi vendos të largojë kreun e shtetit. Komisionit hetimor I përfundon afatin në 8 prill e më pas I takon seancës plenare të marrë me 94 vota, vendimin nëse do ta shkarkojë apo jo Ilir Metën. Brenda pak javësh pritet që të miratohet edhe paketa e njohur me emrin anti-KÇK, që përfshin një ligj për të luftuar krimin e organizuar dhe ndryshimin në ligjet e reformës në drejtësi në mënyrë që të merren masat nga gjyqtarëve apo prokurorëve që abuzojnë me detyrën. Përveç betejës politike ky vit është shpallur edhe viti I rindërtimit dhe deri më 31 mars në 3 qarqe të vendit, Tiranë, Durrës e Lezhë, do të vazhdojë gjendja e fatkeqësisë natyrore për shkak të pasojave të rënda që la tërmeti I 26 nëntorit. Mbetet për tu parë nëse kuvendi do të ndërhyjë ose jo për të hartuar ligje të reja, apo për të ndryshuar kuadrin ligjor ekzistues në lidhje me përballimin e fatkeqësive. Policia rrugore vijon kontrollet me radar për shkelje të limitit të shpejtësisë në autostradën Tiranë-Elbasan. Gjatë natës, efektivët e policisë pezulluan 9 leje drejtimi. Shpejtësia e matur nga radarët varionte nga 140 deri në 173 km/h. Policia bën të ditur se është duke monitoruar akset kombëtare me radar për të garantuar respektimin e rregullave të qarkullimit dhe për të shmangur aksidentet me pasoja të rënda. Një aksidenti trafish ndodhi në rrugën e kombit në afërsitë Milotit pas ditën e kësaj të diele. 3 automjete u përplasën me njëri tjetrin dhe përpasoj mbetën të plagosur 2 persona të cilët u dërguan me njëherë në spitalin e Laçit ku morën ndihmën mjekësore. Sipas policisë, e cila shkoi në vendngjarje, shkak dyshohet se u bë parakalim I gabuar I njërit prej drejtuesve. Përplasja e 3 makinave, Range Rover, Ford dhe Benz, bllokoi qarkullimin për pak minuta, duke krijuar edhe radhë mjetesh. Ministria e Brendshme propozon ndryshimin e kodit rrugor me qëllim ashpërsimin e masave për të ulur numrin e aksidenteve, po çfarë do të ndryshojë konkretisht? Me ne sonde në studion e lajmeve për folur për këtë çështje është Mita Tola, shefi I sektorit analizës në Policinë Rrugore. Zoti Tola, mirë se erdhët. Atëherë, zoti Tola, çfarë parashikon ndryshimet në kodin rrugor dhe sa të efektshme do të jenë ato për të ulur numrin e aksidenteve me pasoja të rënda? Atëherë, ndryshimet e fundit të kodit rrugor të ndodhura në Shqipëri janë të vitit 2015, ku u bën disa ndryshime jo esenciale, por të vogla, dhe një nga këto ndryshime është, për të dhënë përgjigje shpejt është ndryshimi I masës ndëshkimit për rripin e sigurimit. Në Shqipëri, deri në 2015, sasia e drejtuesve të mjet që e vendosnin rripin e sigurimit ishte shumë e pakët. Nuk ekzistonte. Të themi 20% të drejtuesve të mjeteve jashtë qendrave të banuara vendosnin rripin. Shumëfishimi I masës administrative bëri që brenda një 3 vjeçari, 4 vjeçari, rreth 70% sipas madheve që palë të tretë apo edhe policia rrugore kryen mbi trafikun, ta vendosin rripin e sigurimit. Pra kemi një kapërzim shumë interesant. Dhe kjo, në analizën e policisë rrugore, do të thotë më pak të dëmtuar, më pak viktima. Rripi I sigurimit është provuar në mënyrë shkencore në fushën e sigurisë rrugore që e redukton ndjeshëm dëmtimin në rast se përfshihesh në aksident rrugor. Ka qenë një masë shumë e vogël, 10 deri në 15.000 lekë, sikurse janë shumica e masave që ne duam të ndryshojmë tani. Aksidenti që ju paraqitet është një aksident ku shkak mendohet ka qenë parakalim I gabuar. Sot parakalim I gabuar ndëshkohet 10 deri në 30.000 lekë të vjetra. Pra,
po të shtyjmë më tej në analizë për 2019-ën, një nga shkaqet themelore të ndodhjes së aksidenteve rrugore ka qenë parakalimi i gabuar. Nuk do duhet më të mbetemi në një ndëshkim të tillë për ngjarje të tilla kaq të rënda që çojnë deri në humbje jete. Gjithashtu celulari është një mas tjetër, pra është një korpus i shkeljeve që duhen diskutuar në një diskutim shumë të gjatë. Kjo është pyetja që duhet diskutoj tani, në fakt pas rripit të sigurimit dhe parakalimet e gabuara, sa përqind e aksidenteve ndodhin pikërisht për shkak të përdorimit të celularëve dhe sa mund të variojnë gjobat pikërisht për këtë shkelje? Shiko, është vështirë që unë të t'jap një shifër të saktë për celularin. Ç'dua të them, nëse ne jemi në gjendje që në një aksident rrugor të evidentojmë nëse drejtuesi i mjetit i përfshirë në aksident ka vendosur rripin ose jo, nëse drejtuesi i mjetit i përfshirë në aksident ka përdorur pije alkoolike apo jo, sepse kjo del nga analiza, ose të gjykojmë mbi dinamikën dhe të themi që po, në këtë aksident ka patur tejkalim shpejtësie, nuk jemi në gjendje, sikurse në gjithë botën, të themi nëse drejtuesi i mjetit në moment ka qenë, sepse kjo është një dhënë që del nga hetimi pas nesh, pas policisë, nga prokuroria dhe nga gjykata. Por që, sikur se flitet në gjithë botën, sot drejtimi i mjetit nuk mund të konsiderohet, do me thënë, celulari, si të themi, si është bërë një fenomen, një varësi totale. 90% e drejtuesve të mjeteve chatojnë, flasin telefon, gjatë drejtimit të mjetit, dhe ky është një rrezik shumë i madh, të cilin duhet ta përballojmë me masa ndoshta shumë drastike. Dakor, jemi dakord të ashpërsohet kodi rrugor, por mos ndoshta duhet forcohet duhet edhe forcimi i masave për pajisjen e qytetarëve me leje drejtimi. Atëherë, po. Sot në rrugët e Shqipërisë qarkullojnë 24 orë rreth 550.000 mjete. Shqipëria ka 1.050.000 ndofta drejtues mjetit të pajisur me leje drejtimi. Në fakt, shërbimi i policisë rrugore punon mbi këtë masë njerëzish që marrin timonin në ditë, në mëngjes dhe lënë ndofta udhtojnë edhe 24 orë. Dhe drejtimi i mjetit është profesion dhe duhet ta shikojmë si profesion. Dhe këta profesionistë na i jep Drejtoria e Shërbimeve të Transportit Rrugor. 2-3 vitet e fundit ka patur reforma, efektet e cilave ndofta do t'i ndjejmë tani dhe më vonë. Është futur një test shumë i përmirësuar, janë futur kontrolle digjitale, janë vendosur sisteme kamerash dhe këto do të na japin ndofta efektin, të themi, sepse janë reforma që nuk e japin efektin në mënyrë të menjëhershme, por të dalë ngadalshme. Natyrisht bashkëpunimi me këtë ent publik që pajislet me leje drejtimi është shumë i rëndësishëm, po i kushtojmë rëndësi të jashtëzakonshme dhe po e shikojmë, më thënë, bashkëpunimin shumë afër me ta. Policia rrugore, më thënë, bashkë me rrjetin e autoshkollave kryen një kontroll shumë të kapilar, të themi, që produkti që ata nxjerrin, drejtuesit e mjetit të rinj, të marrin në dorë një timon dhe të mos e shndrojnë atë në një armë vrasëse. Me ashpërsimin e kodit rrugor, zoti Tola, sigurisht që ka dhe kundërshtar për ashpërsimin e kodit rrugor, të cilët mendojnë se një pjesë shumë të rëndësishme për këto aksidente ndodhet edhe nga cilësia e rrugëve apo edhe mungesa e sinjalistikës. Cilat janë njollat më të rrezikshme në hartën e aksidenteve? Shiko, 95%, 96% të aksidenteve ndodhin për shkak të mosrespektimit normave të sjelljes nga drejtuesi i mjetit. Pjesa tjetër pastaj, rruga, sistemi i sinjalizimit, luan një rol sekondar e ndihmon ndodhjen e aksidentit ose të jep mundësi që ti ta shmangësh aksidentin. Natyrisht ka një problematik shumë të gjerë në sistemin e sinjalizimit, në ndriçim, në vizim, në shumë gjëra. Por thelbësore vazhdon të mbetet sjellja e drejtuesit të mjetit. Ju thoni ashpërsimi, nuk do ta thosha ashpërsimi, modifikimi i normave të sjelljes. Ne kemi nevojë më shumë sa për ashpërsim, për modifikim. Më thënë, ne do duhet të ndalojmë në disa norma sjellje që këtë 10 vjeçaren e fundit po na prodhojnë aksidente. Në vendin fqinj, drejtuesi i mjetit në Greqi, nëse nuk ndalon përpara një tabele stop, kur del nga një rrugë jo kryesore, rrugë kryesore, ka apo nuk ka makinë dhe i vrojtuar nga një polic, do shkohet me një gjop që është e rendit 700 euro. Ndërkohë që ne këtë normë nuk e kemi kaq precize dhe kaq saksuar. Dhe mos respektimi i përparësisë tek ne prodhon aksidente, shumicën e aksidenteve rrugore. Kështu që nuk do të doja të thosha ashpërsim. Drafti ynë do të jepet gjithë të interesuarve, do të botohet në faqet tona online dhe në fund të muajit shkurt, kur të organizohet një konferencë tjetër, po prapë nga Ministria e Brendshme, nga Policia e Shtetit, ne do të shohim dhe të diskutojmë me të gjithë ekspertët cilat norma, referuar Italisë, referuar Francës, pra eurokodeve, do të jenë më të përshtatshme për të implementuar me qëllim gjithmonë parandalim aksidentesh rrugore. Zoti Tola, ka bërë bujë të madhe testi i idiotit. Çfarë është testi i idiotit? Pse po futet në Shqipëri? Për mua personalisht është më rënd ana morale sesa ana materiale.
Shikoni, në thënë, është një ide e hedhur në takimin e fundit, në konferencën e fundit, përderisa një shtetë si Gjermania e ka një test të tillë, dhe përderisa ti ke një korpus drejtues mjeti të ndëshkuar 10 herë për tegalim të shpejtësisë, të ndëshkuar 10 herë për semafor, dhe që e kalojnë 10 herë semaforin. Këta njerëz normalisht duhen parë, këta drejtues mjeti duhen parë nga një komision, janë në rregull apo nuk janë në rregull, sepse mjeti, sikurse e theksova, është një armë vrasëse. Mjeti vret, është metal. Më thënë, një mjet me shpejtësi, zotëroni një energji kinetike që vret njerëz. Dhe raporti i aksidenteve rrugor, ku ne numërojmë rreth 200 persona, është raport shumë i dhimbshëm, pavarësisht uljeve të vazhdueshme të aksidenteve, të pasojave, përsëri edhe sikur një aksident të ndodh, prapë është një tragjedi për atë familje dhe për gjithë shoqërinë. Kështu që do t'i qasemi të themi edhe testit idiotit, është në tryezën e diskutimeve, do t'i qasemi të gjithë praktikave europiane që janë praktika të konsoliduara për të marrë më të mirën me qëllim gjithmonë që ne ta ngushtojmë rrethin e vrasësve rrugor, rrethin e piratëve që janë në rrugë, me qëllim që masa e madhe e 550.000 drejtuesve të udhtojnë të qetë. Pyetja e fundit, përveç testit të alkoolit, keni menduar të fusni dhe testin e drogës për shoferët? Jo, shiko, testi i drogës ekziston. Ekziston? Testi i drogës ekziston, në shumicën e rasteve ne kryejm testet droge, por nëpërmjet analizave. Akoma policia rrugore nuk ka aparate të cilat kanë filluar vitet e fundit të pajisjen edhe policitë e vendeve të Bashkimit Evropian. Ka një vështirësi në identifikimin e drejtuesit të mjetit që përdor lëndë psikotrope, droga dhe alkool. Nëse një punonjës policie afrohet gjatë kontrollit dritares një autoveture e ndalon, ai ndjen me njëherë në alkoolit dhe është në gjendje të kuptojë që nëse jo pasagjerët të tjerë, po drejtuesi i mjetit, atëherë ai kryen testin. Është shumë e vështirë për një punonjës policie të kryejë një test droge, sepse duhet i marrë me radhë, sepse një drejtues i mjetit që ka përdorur nuk dallon në pamjen e parë, nuk ka të themi paraqitjen e tij që ky person. Kështu që është çik vështirë, po së shpejti ne do pajisemi. Neni 185 i kodit rrugor, neni që vjen pas alkoolit e ka të parashikuar qoftë masën, qoftë procedurën dhe kështu me radhë. Thash, në çdo aksident kur ne dyshojmë që ka një sjellje të çuditshme, organi prokurorisë bashkë me policinë kryen analizë për të parë nëse drejtuesi i mjetit ka përdorur apo jo lëndë psikotrope. Pas aksidentit disa ditëve më parë ku humbën jetën 2 këmbësor, ka filluar ose vazhdon monitorimi i ashpër i të gjitha rrugëve të kryeqytetit apo vetëm disa pika kryesore? Sikurse e dhatë ju në kronik, policia rrugore ka radar të cilët zhvendosen qoftë në qendrat urbane, qoftë në ato jashtë urbane, me orare të caktuara për të bërë të befasishëm, ndërkohë përdoren kamerat, përdoren pjesë të tjera, domethënë patrullat të lëvizshme, mjete private në lëvizje civile, për të krijuar atë befasin që drejtuesi i mjetit ta ketë në sensin pozitiv fjalës polici në sedilin e tij, të mos e di ku ndodhet, domethënë larg atyre praktikave të vjetra të viteve të shkura ku për mungesë ndofta të themi të pajisjes policisë rrugore me mjete, me motomjete, punonjësit të policisë dihet ku ishin. Sot ka disa vite që me pajisjen e patrullave, me shtimin e lëvizshmërisë së tyre, ne duam të themi drejtuesve të mjeteve që shikon, ne jemi të pranishëm pothuajse në çdo segment rrugor dhe ju duhet të ecni sipas normave të cilës, sipas tabelave përkatëse. Kështu që jemi munduar të bëjmë shumë dinamike kontrollet, natyrisht në rrugët si pjesa e rrugës interurbane kryesore Tiranë-Durrës, në autostradën e Lezhës, Tiranë-Elbasan, Fier-Vlorë, jemi më të pranishëm pasi shpejtësitë janë shumë të mëdha dhe ajo joshja e drejtuesit të mjetit për të ecë më shpejt është më kështu. Zotitoria, nuk mbetet gjë tjetër veçse t'ju falenderoj që ishit në edicionin qendror të lajmeve në Vizion Plus. Edhe unë ju falenderoj për ftesën. Një makinë u shkrumbua plotësisht në Lezhë teksa ishte e parkuar në lagjen Nën Tereza. Policia dyshon për zjarrvënie të qëllimshme dhe po heton pistën e hakmarrjes për shkak të detyrës, pasi pronari i mjetit është gardian në burgun e Shënkollit. Një makinë u shkrumbua nga flakët në lagjen Nën Tereza në qytetin e Lezhës. Ngjarja ndodhi gjatë natës, ndërsa mjeti i tipit Benz u dojsh plotësisht si pasojë e zjarrit. Makina është në pronësi të gardianit të burgut të Shënkollit, Nikol Prenga. Sipas policisë, ngjarja dyshohet të jetë e qëllimshme. Vetë pronari i mjetit ka mohuar të ketë pasur konflikte me persona të tjerë. Këtu nuk ka ndodhur absolutisht asnjë ma vogla.
tonë, këtë zonë tonë, asë së është vjellë, asë së është kësnu kush, asë së është shka, dhe më thanë, ne kalojnë me gjithë ta shumë mirë, atë sa imagjinojë. Policia po heton në pistën e një hakmarrje të mundshme që mund të lidhet me detyrën e Nikol Prengës si gardian në burgun e Shënkollit. Kontrolli i lartë i shtetit apelon që ligji i ri i fiskalizimit të korrigjojë problemet e regjimit aktual të kasave fiskale. Sipas këtij institucioni, sistemi që aplikohet prej 10 vjetësh në Shqipëri nuk ka dhënë rezultat në mbledhjen e të ardhurave. Nga shtatori, qeveria kërkon të zbatojë një sistem të ri të kasave fiskale, duke raportuar në kohë reale për çdo transakcion, por kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar se sistemi aktual i këtyre pajisjeve, që përdoren prej 10 vitesh, nuk ka dhënë efektin e pritshëm në mbledhjen e të ardhurave. Nuk duhet pritur që kasa fiskale e re të jetë shkopi magjik apo instrumenti magjik, është inspektimi tatimor dhe analizat që duhet bëhen nga drejtoria e menaxhimit të riskut dhe ajo e teknologjisë informacionit në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Pra ata duhet të nxjerrin, le të themi, hartën e rrisjeve të bizneseve të cilët nuk lëshojnë kasa të tilla ose dhe nuk i kanë instaluar kasa të tilla dhe më pas të bëjnë kontrolle rigoroze në terren, jo kontrolle vetëm me fushata por të vijueshme për të siguruar implementimin, sepse kanë punuar në gjykimin ton në amulli, pra pa objektiva të qartë. KLSH ka bërë një auditim në tatime dhe Ministrinë e Financave lidhur me efektivitetin e pajisjeve fiskale, që në total janë 155.000 të tilla. Por i gjithë procesi ka çaluar në kontrollin nga ana e administratës tatimore. Nëse i referohemi penaliteteve që janë vendosur ose numrit të konstatuar të moslëshimit të faturës nga Inspektorati Tatimor, për vitin 2018 në gjithë qytetin e Tiranës janë vetëm 1100 raste të konstatuar. Është një shifër shumë e ulët, është një shifër e cila në 220 milion fatura të lëshuara gjatë një viti vetëm për qytetin e Tiranës përbën më pak se 0,005% të numrit total të faturave. Sipas KLSH-s, as Ministria e Financave dhe as tatimet nuk kanë objektiva të qartë të reduktimit të evazionit. Nëse i referohemi strategjisë 2015-2019 për administratën tatimore, do të shohim aty që mungojnë tërësisht objektivat strategjik për kasat fiskale dhe objektivat e tjerë që janë vendosur aty janë më tepër objektiva të natyrës, le të themi, të sloganit, të fuqizojmë, të bëjmë, por nuk janë objektiva smart, nuk janë objektiva specifik, të matshëm, realist. Në total, biznesi ka shpenzuar 46.5 milion euro për instalimin e kasave, por sipas KLSH-s deri në 2009 nga TVSH-ja në tatime mblidheshin 30% e totalit, ndërsa nga 2010 deri në 2019 pesha e këtij tatimi ra në 24%. Pjesa më e madhe e TVSH-s mblidhet në dogana. Presidenti i Kosovës përsëriti sot thirrje drejtuar kreut të vetëvendosjes për krijimin e qeverisë, pasi e mandatoi zyrtarisht si kryeministër. Hashim Thaçi i kujtoi Albin Kurtit se çdo orë që kalon është kohë e humbur. Lëvizja vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës ende nuk kanë arritur një marrëveshje për koalicionin, ndërsa kreu i shtetit sërish i ka rikujtuar Albin Kurtit se ditët po kalojnë dhe qytetarët e ndërkombëtarët kërkojnë sa më shpejt qeverinë e re. Në takimin e kësaj të diele me ambasadorin amerikan William Walker, Thaçi nënvizoi se vendimi më i logjikshëm pas veprimeve më të fundit politike është që Albin Kurti ta pranojë mandatin e kryeministrit, të cilin tashmë presidenti e ka nënshkruar. Nominimin e shkrimin tim ende është në tavolinën time të punës këtu, prandaj shpresoj që nuk do të kaloj kohë e gjatë që edhe zoti Kurti të reflekton kuptimin e pranimit të nominimit që është vullneti i partisë së tij dhe elektoratit të tij, në rrethana tjera duhet ta deklaroj refuzimin. Ndërsa diplomati amerikan e konsideroi tejet të paqartë situatën politike në Kosovë dhe gjithashtu bëri thirrje që vendi t'i kthehet normalitetit sa më parë. Kam folur edhe me aktorët e tjerë politik dhe jam pak konfuz për situatën politike në vendin tuaj. Mendoj se Kosova ka nevojë për qeverinë e re. Keni humbur më shumë se 100 ditë dhe shpresoj se nuk do të duhet edhe më shumë kohë që qeveria të formohet. Uroj që gjërat të marrin drejtimin e duhur sa më shpejt. Ndërkohë, ende nuk ka asnjë qendrim zyrtar nga Albin Kurti dhe Isa Mustafa. Pas apelit të fundit të kreut të shtetit, përplasja mes palëve është për postin e presidentit, nga i cili Lidhja Demokratike nuk heq dorë.
Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 19 këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Miru takofshim. Mirupafshim.